Rusia ka paralajmëruar Perëndimin dhe Ukrainën për pasoja katastrofike, nëse ndjekin atë që Moska e cilësoi si skenar provokues kundër Bielorusisë. Zëdhënësja e Ministrisë së Jashtme të Rusisë, Maria Zakharova, u tha gazetarëve se Moska është e shqetësuar për rritjen e aktiviteteve provokuese të NATO-s në kufi me Bielorusinë. Hapat armiqësor të Kievit e detyrojnë Bielorusinë të përdorë forcat e saj të armatosura për të garantuar sigurinë e territorit të Republikës dhe qytetarëve të saj. Zelenski është i aftë të bëjë hapat më të pamatur dhe cinik, është shprehur Zakharova. Ai e ka demonstruar këtë më shumë se një herë. Kievi koordinon të gjitha veprimet e tij me Washingtonin. Sa ajo, sipas Zakharovës, Moska nuk e përjashton mundësinë që mund të ketë përpjekje për përshkallëzimin e tensioneve në rajon. Sipas saj, Rusia ka të dislokuara në Bielorusi armë bërthamore taktike. Bielorusia i ka ofruar mbështetje logjistike Rusisë që kur Moska nisi sulmin në Ukrainë në shkurt të vitit 2022, që atëherë Moska ka zhvendosur në Bielorusi armë bërthamore taktike, zhvendosja e parë armëve të tilla jashtë Rusisë që nga rënja e Bashkimit Sovjetik. NATO e ka cilësuar këtë lëvizje si të rrezikshme dhe të papërgjeshme.